Kushe ka vendosur? Çfarë ndihme duhet? Ndihma duhet helikopter, aty po merren shtëpit, po digjen shtëpit. S'po vin asnjë helikopter. Ka shtëpi aty poshtë? Ja, shtëpi tek IKE. Po rro. Shtëpi këtu, shtëpi atje lart. Po rrezikojnë ato shtëpin nëse nuk kanë ndryrën nga ajri? Po rrezikohet, po si se rrezikohet. Është një zjarr i qëllimshëm sipas jush? Nuk e di kush e ku e kam zjarr, unë na shi vi këtu. Se di, amin, unë kam ullin të mi aty, mu dojë gjithë. Jam djeku sa ullin, kësa e këtar kështë? Në këtar unë e kam që poshtë deri lartë këtje. Ambulanca dhe policia s'po vjen, nuk duke se ku janë. Ka jesë dhe dhe. Shive tani që pojë, ke 10 familje që ke këtu brekë. Janë 10 familje aty. Po i ke dhe orë burë. Nuk jo se shem unë. Po dhe ki ke. Duhet... 2, 3, 4, 5 e beratë. Duhet nërhyrje nga ajri. Në ajri? Po. Zjarfikja s'ka që bënë, arroje. Po kjo ka ardhë aksidentalisht, sepse ka bërë pastrimet, gjatë pastrimit te kanë ashu. Êshtë dëm i ma. Êshtë dëm jashtë zakonisht i ma, dhe sidomos për fshatin e kaninës, se fshatin e kaninës vetëm e ullim bëhet.